Ndajeni eksperiencën tuaj me të tjera. Vazhdoni të ngrini zërin për drejtat tuaja për gjithçka që ju takon dhe që meritoni. Por jepuni zë dhe atyre që nuk kanë. Tregojuni motrave, vajzave tuaja, mikeshave tuaja, për sakrificat që ju është dashur të kaloni, për vështirësit që ju është dashur që të kaloni, por edhe për sukseset që keni korur, të cilat janë vërtet të admirueshme, kur ke parasysh një profesion kaq jo konvencional për gratë edhe për vajzat. Tregojini peshën edhe nderin e uniformës që mbani veshur. Tregojuni atyre se është e domosdoshme që të kenë besim të vetja, që është e domosdoshme të guxojnë, që është e domosdoshme të sakrifikojnë për të mbritur ato gjëra dhe ato të drejta që ne i meritojmë, jo vetëm forca armatosur, por në shoqërinë tonë.